Më mbyti konkurenca. Janë ullur qmimet në mënyrë drastike. është bërë biznesi fare i pa përfilëshën përfitim. Ullë konkurenti, ullun. Ullë konkurenti, ullun. Ullë konkurenti, ullun. E që angeli, asë i gjë. Edhe është biznes që si aflenë më të investasht të kjo dhe industrie, sepse është bërë aqë i vogël margjë i fitimit, sa ti nuk kemë interes as të investasht në stafë, as të investosh në pajisje në në ë gjëra që mund të ketë nevojë një biznes, por ta shtym sa ta shtym sepse konkurenca më mbyti, më uli çmimet në mënyrë drastike dhe ky është bërë një treg shumë i pa drejtë. Un kam 20 vjet në këtë industri, në këtë punë dhe vjen ky teatri më më merr punën, më merr tregun, pse? Sepse klientët dëshojnë nga çmimi. Edhe ikin te ky më lirë. Kjo është një gjë që mua më shqetëson edhe kjo është sfida ime që kam për momentin tani më e fortë. Nëse e ke dhe ti këtë problem, atëherë kliko më poshtë dhe lër një takim me mua dhe neve do ta diskutojmë bashkë këtë problem. Ka shumë mundësi që kjo të jetë diçka e cila mund të zgjidhet shumë thjesht, por e rëndësishme është fokusi. Në qofë se ti e i fokusuar për ta zgjidhur këtë problem, dhe kjo problem është prioritet ju për momentin, atëhere më telefono, lër një takim e mua, dhe bashkë mund të diskutojmë se si mundet që kjo problem të zgjidhet. Të presë.